Dakor, po me një tjetër ndërmjetësues që më gjas nuk do të jetë zoti Lajçak, do të thjeshtohen gjërat për për Kosovën nuk e di, por të paktën për dialog, për rikthim në dialog. Por nuk besoj që pesha kryesore ka qenë në asnjëherë në. Do të thënë problemi nuk ka qenë Lajçak. Po pikrisht, por Kurti ka përdorur Lajçakin për nevojat e politike, nga një herë ashpërsonte me të deri në ekstrem, pastaj lavdëronte deri në ekstrem, por kufizueshmërisë e Lajçakut janë ato që janë. Ashtu sikurse edhe liria që i ka dhënë vetes saj në disa raste, siç ka qenë marrveshja në Bratislavë në një restorant, do të thotë është pala kosovare që ka pranuar aq në nënshmushën të pranoj një format tillë, një protokoll tillë, po edhe vetë Lajçak, i cili nga një herë ka te i kaluar dhe praktikisht është sjellur si minister i jashtëm i një vendi që se një Kosovë. Dakor, edhe diçka të fundit, zoti Berisha, me qënë sa e përmëndëm vazhdimisht të këfjalshin loj politike e Albin Kurtit, edhe pranimi për çkuar në zgjedhjet e reja brënda aktiviti është pjesë e kësa loj e politike të ti, ndoshta për të treguar edhe njërë ashtu si që sondajt dhe publikuar a pak jam më parë, jepnin të drejten e fitores, të rites edhe në krasi me shkurtin e 2021-shit, mendoni se do tjenë në leverdi, në interes të Albin Kurtit dhe vetë vendosjes? Fatkesisht them ky modeli bërjes politike i cili po ka sukses në Kosovë nuk është i palezushëm, as për politikanë dhe diplomatë evropian, por as për ne që merrem me këto punë në dekada. Pra kjo është një politikan primitiv për mu, i cili luajnë primitive e të politikës ti, por që nuk ka asë një beneficion Kosovës. Pra, e gjithë politika ti është në funksion të zgjedhjeve dhe të faktorizimit ti si politikan, si kryeministër, dhe jo një politikë për shtetin e Kosovës. E kuptoj. Mirë, do të kemi 5 muaj intensiv për para, besoj deri në mbajtjen e zgjedhjeve për drejtuesit e rinë të Bashkimit Evropian dhe institucioneve europiane, kështu që për sot ju falenderoj zoti Berisha dhe shpresoj të ritakohemi. Faleminderit gjithashtu për ftesën.